Në Gjirokastër vjen ende të ketë vatra aktive të zjarrit, pavarësisht përpjekjeve për t'i vënë nën kontroll. Në Labov, lufta me flakët ka vijuar përgjatë gjithë natës, deri në mëngjesin e kësaj dite. Në orën 4 të mëngjesit të së dielës, forcat zjarr fikse në Gjirokastër janë riorganizuar për ndërhyrje në pikat kyçe për mbajtjen nën kontroll dhe izolimin e zjarrit. Në operacion janë përfshirë 37 forca vullnetare nga bashkia, 6 punonjës me kontratë dhe 14 efektiv zjarr fikseje. Njëri grup punon për izolimin e zjarrit në drejtim të fshatit në Labov, një grup tjetër në drejtim të malit. Vatra të tjera aktive në vend ndodhen edhe në veriun e fushës së Korçës, ku prej 5 ditësh flakët kanë përfshirë malin e That. Drejtori i përgjithshëm i mbrojtjes nga zjarri Arben Sara sqaron në një deklaratë për mediat se zjarri rrezikon edhe parkun kombëtar të Prespës. Nëse era do ta favorizoj, atëherë është e mundur që zjarri mund të deportojë në malin e Prespës, e cila është edhe një zonë e mbrojtur, por strukturat, drejtuesit e strukturave operacionale do të bëjnë vlerësimin në mënyrë që ne të aktivizojmë ndërhyrjen nga ajri që zjarri mos deportojë në zonën e mbrojtur në malin e Prespës, pasi do të na krijonte edhe probleme më të mëdha për sa i përket menaxhimit dhe lokalizimit të saj. Sipërfaqja e përfshirë nga flakët në këtë zonë është e mbuluar me shkurre, ferra e bartë të thatë, çka e bën të pamundur shuarjen e zjarrit me mjete rrethanore. Për këtë arsye, ditën e djeshme është aktivizuar helikopteri Cougar, i cili do të mbulojë zonën e Korçës, Pogradecit dhe Maliqit.